Profesor, mirë se gardë. Mirë se u gjeta. Do doja të nisja me ju një temë që është delikate, por na përket njerëzve të sportit. Është rasti Klodian Duros, lojtari i kombëtares shqiptare, i cili për arsye keq kuptimi apo për arsye tjera u detyrua të lërë garën në Big Brother. Do doja një koment tëndin ashtu siç ti ditë në japë. Tashë unë direkt nuk e kam ndjekur sepse është një format që nuk më mbetet kohë për ta parë, pa dashur ta nënlefsoj, ka shumë njerëz, shumica ata e ndjekin. Por e mora vesh përmes rrjeteve sociale dhe fillimisht shpreh një keqardhje për Klodin që i ndodhi kjo gjë. Por për tek saj është mirë që të mbajmë një qendrim. Dhuna nuk është zgjidhje në asnjë rast dhe ne jemi një shoqëri relativisht e dhunshme. E dhunshme deri në raste flagrante të marrjes së jetës së njerëzve. Dhe dhuna ka zbritur edhe në moshat e reja. Tashti, një sportist është i person publik, por një sportist i ekipit kombëtar është më shumë se një person publik. Është një model. Qartë. Dhe kur unë dëgjova që një lojtar i ekipit kombëtar, që ka veshur flamuri në kuqezi, sepse fanela është flamuri kuqezi, do të hynte në një format të tillë, mendova se olimpizmi sportiv, shtrëngimi i dorës kundërshtarit mbas çdo ndeshje, pranimi i humbjes si humbje e një betaje dhe jo një lufte, do të ishte një model i mirë për të zbutur gjakrat, sepse nga natyra ne jemi njerëz përjashtues. Është e vështirë që të ndryshojmë në sjelljen tonë, në tiparet tona antropologjike, për të ndërtuar një komunikim që pranon të ndryshmen. Ne kemi pak të vështirë, ose mos them në disa raste krejt të pamundur, që ta pranojmë të ndryshme. Kështu që shpreha e ti, kur ma tha dikush, nga familja që ore, filani ka thënë kështu, i thashon normalisht këtë duhet të përjashtohet, sepse atëherë ai format duhet mbyllet. Kur më tha pas një gjysmore, ore, pas kam përjashtuar, thënë. Sot rastësisht, dëgjova një, në YouTube pash një, ka kërkuar ndjesë, një intervist, a, ndjesë, po, dëgjova një intervistë shumë të çiltër edhe shumë të ndjerë të ish bashkëshortes së tij, e cila tha që çka ka ndodhur është private me mua. Dhe nuk e prisja tha që kjo çështje të rihapur në mënyrë kaq publike edhe përmes një formati popullor. Tashti për te këti rasti duhen thënë disa gjëra. Qoftë për ata që luajnë atje, qoftë për ata që i ndjekin, qoftë për shoqërinë në përgjithësi. Do të bëjmë shumë kujdes për gjeneratat e reja. Cilat modele i afrojmë ne gjeneratave të reja? Një sportist i afron fair play-in, pra një lojë të ndershme. Një artist, se vjet ka pas artistat, edhe një artista do ta tërhiqja zvarr atje dhe i tha ja, te po ti nuk vret dot i mizlla, ju do ta tërhiqje zvarr. Më thën, ç'është kjo ngasje e brendshme për treguar një bifuqi natyrore të dhunshme, kur nga natyra vetë ta njerës po të analizosh në gjithë diagramën e jetës tyre dhe në anatomin e brëndshme të shpirti tyre nuk janë të tilë. Pra, duhet bëjmë kujdes. Për shumë, procesi sportiv, se pëlqehet? Procesi sportiv pëlqehet, sepse transmiton paqe, transmiton komunikim, transmiton pranimin e mendimit ndryshe, frymën kritike të tjetuarit, thënien e të vërtetës në çdo rrethan. Këto janë tipare që duhet i edukoj shoqëria jonë. Me që jemi të kjo, Do doja pak ti merja dhe Antonellës një mendim në lidhje me këtë situatë, duke qënë se ka qënë dhe pjesë e Big Brotherit. Antonella, shetë keqë kuptuar Klodian Duro në këtë rast, duke qënë se ti ke qënë aty brënda dhe di shumë mirë se qëfar ndodhe dhe trusnia që ka shumë situatës. Po, doja të thëja dy fjalë për Klodian Durën. Me thanë, unë e kam kaluar dhe dhunën familje dhe mund të prisni që unë them që ta penalizojnë apo ta akuzojnë apo të flasë keq për të. Nuk do ta bëj sepse Big Brother është një format shumë i vështirë. Dhe me thanë, kush nuk e provon, nuk e ka idenë. Aty provokohet shumë herë, mund t'i thuash edhe gjërat për lojë, nuk e di aja ka thënë për lojë, a është provokuar nga dikur se nuk e kam djek 24 orë,
Po, deshës deshe është e disa ta herë që vjen konfirmimi që kur hynë aty ti të regon vetë vetën fundja, nuk mund shtirësh. Nuk ditë them a ka bërë mirë apo ka bërë keq, e dina i, pasta janë regula që i vendosë vlaj i malë, që e kanë përjashtuar, por është thik me dy presa, do mësane shumë humbje male për Shqiprin për një artista atil, që i bie karriera në Grimsa, sa hynë aty, e kupton? Do shta hynë për më mirë dhe përfundon për më keq. Është shumë e vështirë. Jo gjithmonë e sugjeroj si eksperiencë, do mësane. Më falë, do të shtojë diçka. Po përse? Nisur nga parafolësja. Kur gjykojmë një format të tillë, duhet nisemi nga parimet e endemolit që e ka krijuar. Po. Kjo është një sprovë shumë e vështirë e mbylljes njerëzve, si thuash në një eksperiment i sferm atje, duke i hequr element të rëndësishëm të shoqërisë moderne dhe postmoderne, që është komunikimi i pandërprerë, sidomos me mjetet smart, ndalimi i mobilitetit dhe i tërë aktivitetit që lidhet me personalitetin tënd, pra me investimin tënd tjetër, nuk shkon dot në punë atje. Qartë. Atje. Dhe ky eksperiment bëhet mbi disa parime që duke hyrë në thelbin njerëzor të mënjanojmë të gjithë ata që bartin element negativ përjashtues, qoftë edhe dhuna verbale, dhe të nxjerrim në fund si model njeriu që mbart vlera dhe që i ushqen kohezionin shoqëri. Qartë. Kjo është edhe përpjekja që bëhet aty. Po pa. Po pa të secili një komentë për këtë. Sa diçka papi, po nis nga fundi. Ha. Po në qofë se njeriu nuk e tregon vetën e vetë cili është dhe i shkon mbrapa kësaj loje. Dhe pastaj kthehet normalitet mbas Big Brother. Mund të ndodhi dhe ajo. Po si mund të ndodhi? Ne për dy ftyrësi jemi kampion. Pse mund të ndodhi? Unë do të thosha një gjë. O gzim, fenomenin e intereson, do të thënë me... Fenomeni. Unë do të thoja këtë që po thoshe dhjo, do futet... Alesia, Big Brother. Ka të futet, paka shumë ne të futur jemi. I gjithë vendi është Big Brother. I gjithë vendi është një Big Brother i madh. Shumë sa jetojmë. Dhe ne sidomos, domethënë, në proces jemi më shumë se nga të gjithë. Edhe Big Brother dhe përputhen dhe emisionet e tjera. Jemi pas jemi në. Riçi ke durë tani. Tani unë ke durë, më thën drejtën, mua më ka ardhur keq që i ndodhi. Po pra. Prisja më shpoi fjala Antonelës që hyn për mirë dhe del për keq. Do doja që ti ditë më për mirë. Po pra, po. Por nuk do të thotë gjë që ka qenë lojtar i talentuar, lojtar i mirë, edhe lojën ta bëj mirë. Ran Grask, neve jemi mësuar që të flasim lloj-lloj gjërash kur jemi me njerëz të tjerë në lokal. Po, ashtu është, ashtu është. Jemi shoqëri lokale, jemi shoqë që flasim, nuk kemi kujdes. Ashtu është. 24 orë që të vëmë një dogan këtu dhe të kujdes sepse po përgjohemi. Po pra, këtë ka që në modi të sortuar aty dorë. Klodi mund të ketë bërë këtë që mund ta ketë thënë edhe në navojt asaj çka kishte përpara, kishte. Po jo, ma ai thotë drejt, nuk e disha ka pakrit. Exageruar një gjë thënë me si ka thënë me njerëz si ka vizion. Ma nuk lutem.